Vetëm pa kopa stërriqes nga ligji konsideruar anti-shpifje, ku ekspertët denoncuan se synoi kapja e mediave online. Qeveria parashikon një tjetër ndryshim, këtë radhë për mediat audiovizive. Ashtu si edhe në nismën e parë, sërish kompetencat kërkohet I vendosen nga AMA. Më saktësisht, autoriteti I mediave audiovizive, ku antarës zgjidhen me vot, nga parlamenti, do të ketë detyrimin për të hartuar kodin e sjelljes. Madje edhe të kontrollojnë deri në fund zbatimin e tyre. Në relacionin e paraqitur për nismën, pranohet se në projekt ligj përfshihen për herë të parë konceptet e bashkrregullimit dhe vetrregullimit, përmes kodeve të sjelljes, akte që do të përcaktojnë standardet dhe praktikat që duhet të respektohen nga ofruesit e shërbimeve mediatike. Në fakt, në ligj parashikohet fillimisht që do të jetë AMA që do të përcaktojë kodet e sjelljes dhe në pikën ku mediat vetë të miratojnë kodet e tyre për t'i bërë publike edhe në faqet online. Por duke u referuar më tej ligjit, çdo shkelje që do t'i bëhet kodeve që do të miratohen nga institucioni shtetëror do të shoqërohet me gjob dhe deri në pezullimin e licencës, duke bërë të detyrueshëm dhe jo thjesht një rregullator. Këto ndryshime janë në nenin 30 të ligjit aktual, teksa janë vendosur mes një sër nenësh që përcaktojnë mbrojtjen nga diskriminimi si edhe deklarimi I pronarëve përfitues. Ndër të tjera, në ligj parashikohen edhe ndryshime të fashës së orareve për reklamat, ndërsa media do të rëndohen në financa duke ushtuar edhe detyrimin për të bërë të mundur që informacionet të jenë të arritshme nga personat me aftësi të kufizuara shqisore.